rezultati, kërkoj fitorja? Po, sigurisht se të gjithë ne kërkojshim fitorën, se përket angazhimit jam i kënaqur me angazhimin e lojtarve, mendoj se në loj në mungon të loja në 20 metrëshin e fundit, ku në mungon të ideja për të përtu për donat pasimin e fundit, në 16 metrëshin e kundështarit ishim shumë statik, edhe nuk arritëm, përshka kësaj nuk arritëm të apën gol. Profesor, do të nëhet në Bjeresa po Europa? Këtë tashme vazhë një është në zonën e ftoft? Po sigurisht, sot jemi në zonën e ftoft, po më mendoj se me një fitore me njerë e nalë, por me gjithat nuk duhet ndoshta gjera ti shikojmë në këtë mënirë, për shkak se loja lojës duhet përgatitena për lojt, loja lojës nuk i gjanë, ashtu që me një fitore të i nashtë, por të thash lendimet ndoshte edhe e kanë bëndë, vetë mungesa e balës sot, munëm besoj që ndoshte balët ishte sot do t'ishtë kretë ndryshë. Për shërë sa më ndonë se ndikuan mungesat e balët dhe malës? Po, sigurisht se ndikuan, malën se kimi që diloj, por me gjithat janë lojtarë në cilësorë, lojtarë që shumë i duhen këti ekipit, një bala në Gullshenus, mala në lojtarë në fantazisti cili mundën deportoje për plonit ditë dhe të hape atë pasimin ose për të hape golin. Ishtë maqë me Gomes? Me Gomesh, po, jo mi knaqër edhe pse pa disa raste nuk dhe, po me gjithat ndodhen, a jo. Gomes, të them drejten, nuk u planifiku të luje dhe atë që gjatë përshkat përgatitjes fizike, por me ndoj se në të ardhmen do jetë një freski për ekipin. Një performant që mija dhoja pushet? Po, sigurisht se ndoshta për kësa loje murëm një lojtar cilësor, një lojtar i cili në momente nuk duki se është lojtar i ri, se është pa përvojë, por me gjithat bravo si koftë dhe duhet vazhdoj e kështu. Pikish për pusin, në protokoll ishte Stojanovic për parandeshjes dhe në momentin e fundit në fush u zbulua në formacion pusi. Pati në një problem dëmtimi apo ndrem taktike? Po, problem, problem dëmtimi, pati, po, Stojanovic, po. Problem dëmtimi. Kështë arsye, për arsye dëmtimi? Po. Për ndeshjen e ardhshme, shtohet akoma me tepër presioni për pikët e vlastisë. Po thash unë, në presion të vazhdueshëm do të kiejmë, por megjithatë duhet në zonë të jetojmë sepse futbolli është kështu. Të jetojmë me presionin. Kjo është futbolli kur objektivat e ekipit jo ndonë kundër kësaj që imi ne në moment. Pam pas neshjes, presidentin Gjaferi që u fut në dhomë të zhveshës dhe që ndrejt gjatë. Qëfar biseduat? Jo, kërkes do marjet apo? Jo, bised loje, bised gabimeve që i kimi bo. Bised, si zakonisht, mbas një të qujmë të humbje në kod, po këto biseda ishë. Me të edurin e rritit një, afrit më nohet për në afrit? Po, plonet janë, po thash, neve në jesën edhe 5 lojt eri në përfundimin e kampionatit, tash nuk mundim të bëjmë kur gjo, plonet janë se të freskohen, të përforcohen, a me ndonjë.